Shqipëria rezulton vend me nivellet më të larta të rrezikut nga fatkeqësit dhe ekspozimin ndaj tërmeteve, përmbytjeve, rëshqitje të dherave dhe zjarreve, të cilat kanë prekur 95% të bashkive shqiptare në dy dekadat e fundit, dhe për këtë ka nevojë për 6 miliard dollar investime gjatë dekadës së ardhshme për të mbrojtur nga rreziqet klimatike, kështu thuhet në raportin e Bankës Botërore për klimën dhe zhvillimin e vendit. Kostot e investimit në përshtatje ndaj ndryshimeve klimatike janë të larta. Por kostet e mos marrjes asnjë veprim janë edhe më të larta, sikurse janë dhe përfitimet nga ndërmarrja e masave. Shqipëria do duhet të investojë 6 miliard dollar në 10 vjeçaren e ardhshëm për të mbrojtur njerëzit dhe pronën nga ndikimet gjithnjë më të dëmshme të ndryshimeve klimatike. Sipas Bankës Botërore, këto investime mund të jenë një pararendës për rritjen e punësimit dhe përmirësimin e aftësive të fuqisë punëtore. Rritja e qëndrueshmërisë klimatike përmes një qasje të përbashkët, që bashkon sektorët e bujqësisë dhe turizmit, mund të zhbllokojë mundësinë ekonomike dhe të mbështesë punësimin, ndërsa dy sektorë përbëjnë 40% të PBB-s dhe 56.4% të fuqisë punëtore të Shqipërisë. Një qasje inovative ndaj këtyre dy sektorëve do të ketë ndikim të drejtpërdrejtë në numrin e të punësuarve dhe zhvillimit ekonomik. Banka Botërore thot në raport se nëse nuk ndërmerren veprime, dëmet e lidhura me klimën mund t'i kushtojnë vendin 7% të prodhimit të brendshëm bruto të tij.